nëse neglizhohet, lihet kopa u trajtuar, edhe kalojmë në sëmundjet të tjera, mund të sigurisht që kalohet pa tjetër, por që origina e saj, për shumë, ka qenë psoriazis. Së pari njëherë, shtohen si përfaqet e infektuara të lëkurës. Së dyti, kjo detyrimisht do të na japi një psoriazis të artritit, një reumatizëm, që originën e ka nga psoriazis. Tjetër, mund të na japi stres, pa diskutim, që kjo do të ndikoj përkeq në gjithë sistemi nervor. Jep kështu luhatje dhe çrregullime të tensionit. Na shton këtë konjunktivin e syrit, pra skuqje të syrit her pas here, pasi ne vërtet për shkak kemi një pacient që është pak i nervozuar, po nga një herë ky duke krojtur ato me duar, mund të preki edhe syt dhe ja u skuqen edhe këto. Por sigurisht duke u prishur ajo balanca e fiziologjisë organizmit, mundet të pësojmë në infekcion të pankreasit, mund të pësojmë në infekcion edhe ndoshta edhe do një steatoz të mëlçis, për faktin se këta njerëz, për shumë, nëse do të përdorin medikamente për një kohë të gjatë, detyrimisht mund të përfitohet në një diabeti tipi të dytë, ose ndo një dëmtim pa dashje i mëlçis. Pra, letë të kurojmë sa jemi në kohë. E para të qetësohen njerë nga ana nervore, të jenë më të qetë kështu. E dyta, her pas here, qoftë përdorimi i çajrave, qoftë përdorimi i këtyre kremrave bimor, qoftë mund të marrin për shembull, ndoshta ai nuk ka mundësi ekonomike që ti përdori këto.